Vazhdojmë me temën e dytë. Tema e dytë është rrezatimi i sfondit. Rezultatet e të nxënit. Do të tregojmë ç'është rrezatimi i sfondit, cilat janë llojet e tij dhe do të përshkruajmë llojet e këtij rrezatimi të sfondit. Fjalët kyçe janë rrezatimi i sfondit, rrezatim natyral, rrezatim artificial dhe rrezatim i brendshëm. Atëherë, ç'është rrezatimi i sfondit? Rrezatimi i sfondit është rrezatim ionizues i nivelit të ulët, që ekziston gjatë gjithë kohës në mjedisin që na rrethon. Llojet e tij janë rrezatimi natyror i sfondit nga toka, rrezatimi natyror i sfondit nga hapësira, rrezatim i brendshëm dhe rrezatimi artificial. Atëherë, le të ndalemi tek rrezatimi natyror i sfondit nga toka. Ne e dim që toka është formuar rreth 4.5 miliard vjet më para, apo jo? Ajo përmbante shumë izotope radioaktive. Disa prej tyre zbërthyen shumë shpejt, por të tjera janë duke prodhuar rrezatim edhe sot. Disa prej produkteve të zbërthimit të këtyre materialeve radioaktive jetëgjatë janë izotopi i uraniumit, gazet e radon-222, i cili është një gaz tepër radioaktiv që merret nga zbërthimi i radiumit-226, toriumi, radium-220 është gjithashtu një izotop i radiumit i formuar nga zbërthimi i një izotopit radioaktiv të toriumit-232. Pra çfarë bëjnë këto? Këto vazhdojnë të rrezatojnë edhe sot pikërisht rrezatim radioaktiv. Meqense këto produkte zbërthimi janë gaze, ato çlirohen nga shkëmbinjtë radioaktiv, pra grumbullohen në botrumet, madje edhe në themelet e ndërtesave. Në pashtu, në pjesë të ndryshme të korës së tokës kanë sasi të ndryshme materialesh radioaktive. Për shembull në Angli, ku shkëmbinjtë e granitit përmbajnë akoma edhe sot pikërisht gjurmë të uraniumit radioaktiv. Kalojmë tek rrezatimi natyror i sfondit nga hapësira. Reaksionet e fuqishme bërthamore në yje dhe në supernova prodhojnë pjesësa energjetike dhe rreze kosmike që bombardojnë vazhdimisht tokën apo jo. Rrezet kosmike për shkak të lëshon dielli, ne i kemi shumë mirë sepse na e mbron atmosfera, por jemi akoma në ndikimin e pikërisht të këtyre rrezeve kosmike të yllit në rastin tonë të diellit. 3. Rrezatimi i brendshëm. Atomet që përmbajnë trupin ton janë formuar nga reakcionet e fuqishme që kanë ndodhur në yjet, që u krijuan që në fillim të universit. Disa prej tyre janë radioaktive, për shembull, ndërsa marrin frymë, thithim sasi të vogla të izotopit radioaktiv të karbonit, apo jo. 4. Rrezatimi artificial. Prodhimi i energjisë elektrike në centrale bërthamore është faktor përgjegjës për përhapjen e materialeve radioaktive. Bombat bërthamore gjithashtu në atmosferë kanë rritur sasinë e izotopeve radioaktive në mbi tokë. Gjërmuesit radioaktiv që përdoren në industri dhe në mjekësi vazhdojnë akoma të shnaqërojnë pikërisht rrezatime artificial trupit tonë. Atëherë, kaq kishim për sot. Shihemi në temat në vazhdim.